to fitoning and strategy to provoan. Ose to kenet jo të zëvendësueshëm, kanë revolucionarizuar mënyrën se si perceptojmë artin dhe pronësinë digjitale. Duke u bazuar në teknologjinë blockchain, se cili në futur është unik dhe i pakopjueshëm, duke ofruar një mënyrë të re dhe të sigurt për të blerë, shitur ose mbajtur pronësinë mbi vepra digjitale. Zgjedhja e platformës së duhur për tregtimin e NFT-ve është thelbësore për suksesin e një krijuesi ose koleksionuesi. Platforma ideale ofron një ekuilibër midis tarifave të ulta të transaksioneve, një komuniteti aktiv dhe një ndërfaqe përdoruesi të thjeshtë. Krijimi i portofolit tënd digital fillon me identifikimin e veprave të artit ose objekteve që dëshiron të konvertoni në NFT. Pas kësaj, është e rëndësishme të zgjedhësh një portofol digital të sigurt që mbështet NFT dhe të bësh hapat e parë drejt tregtimit. Mësimi për të krijuar NFT tëndin është një proces emocionues dhe kreativ. Duke përdorur mjete dhe teknika të ndryshme digjitale, mund të konvertoni veprat tuaja ose krijimet në asete unike digjitale që mund të tregtohen ose të ruhen si pjesë e koleksionit tuaj. Vendosja e çmimeve për NFT-tu është një hap kyç për të garantuar që krijimet tuaja të jenë tërheqëse për vlerësit, pa i nënvlerësuar ata. Strategjitë efektive përfshin kërkimin e tregut dhe vlerësimin e çmimit të veprave të ngjashme. Në botën e sotme digjitale, rrjetet sociale janë një mjet jetik për të promovuar NFT-tu. Ato ofrojnë një platformë të gjerë për të arritur një audiencë të madhe, duke përmirësuar shanset për të tërhequr vëmendjen dhe ndërtuar një bazë fansash të përkushtuar. Ndërtimi i një komuniteti të fortë është kyç për suksesin e NFT-ve. Duke angazhuar ndjekësit me përmbajtje të vazhdueshme dhe tërheqëse, krijuesit mund të ndërtojnë një lidhje më të thellë me audiencën e tyre, çka rrit besimin dhe interesin në krijimet e tyre. Bashkëpunimi me artistë të tjerë dhe krijues mund të hapë dyert të reja për ekspozim dhe inovacion. Këto partneritete mund të sjellin një freski në punën tuaj, tërheqin vëmendje të re dhe zgjerojnë rrjetin tënd të ndikimit. Analiza e tregut është vendimtare për të kuptuar çfarë kërkojnë vlerësit dhe si të pozicionosh NFT-tu në mënyrë efektive. Duke qëndruar të informuar mbi trendet aktuale, mund të përshtatësh strategjitë tënde për të përmbushur kërkesat e tregut. Ruajtja dhe siguria e NFT-ve janë thelbësore për të mbrojtur portofolin tënd digjital. Përdorimi i portofolëve të sigurt, verifikimi i platformave të tregtimit dhe ndjekja e praktikave më të mira të sigurisë mund të mbrojë asetet e tua nga rreziqet online. Në botën e NFT-ve, kuptimi i taksave dhe aspekteve ligjore është thelbësor. Ky hap siguron që tregtarët të mos bien ndesh me ligjin dhe të menaxhojnë fitimet në mënyrë efikase. Përdorimi i platformave të ankandit mund të jetë një mjet i fuqishëm për të rritur fitimet nga NFT-tu. Këto platforma ofrojnë një audiencë më të gjerë dhe mundësi më të mira vlerësimi. Diversifikimi i portofolit të NFT-ve mund të ndihmojë në minimizimin e rrezikut dhe në sigurimin e një stabiliteti financiar në një treg kaq të ndryshueshëm dhe të paparashikueshëm si ai i NFT-ve. Mësimi nga rastet e suksesit në tregun e NFT-ve mund të ofrojë një uri të çmuar dhe strategji që mund të aplikohen për të maksimizuar suksesin e portofolit tënd digjital. Teknologjia e inteligjencës artificiale po hap horizonte të reja në krijimin e NFT-ve, duke ofruar mënyra inovative dhe automatike për të krijuar vepra arti digjitale unike. Në një treg të mbushur plot me NFT-ve, strategjitë për të mbijetuar janë thelbësore. Përqendrimi te krijimi i veprave unike dhe ofrimi i vlerës shtesë për blerësin mund të ndihmojë në daljen në pak. Ndjeshmëria ndaj mjedisit kur krijohet një NFT është një faktor që po fiton vëmendje të madhe. Krijuesit që përdorin platforma eco-friendly ose kontribuojnë në kompensimin e emetimeve të karbonit, krijojnë një imazh pozitiv. Trendet e ardhshme në tregun e NFT-ve mund të identifikohen duke studiuar të vendet e tregut dhe duke qëndruar të informuar mbi zhvillimet teknologjike. Kjo mundëson parashikimin e interesave të blerësve. Realiteti virtual dhe augmented të ndryshojnë mënyrën se si përjetojmë artin dhe koleksionet digjitale. Këto teknologji ofrojnë mundësi të reja për të eksploruar dhe prezentuar NFT në mënyra inovative. Vizioni për të ardhmen e NFT-ve është të qëndrosh gjithmonë një hap përpara. Kjo kërkon përshtatje të vazhdueshme me teknologjinë dhe kuptimin e nevojave të blerësve për të krijuar vepra që rezonojnë dhe ruajnë blerën.